Apo dëgjoni lajmet shkurt në RTK Radio. Me ju në vazhdim, Majlinda Doda. Kryeministri Albin Kurti tha se Komisioni Evropian dje ka prezantuar para Parlamentit Evropian një listë të masave kundër Kosovës, përse si shprehet ai, BE aleatin dhe partnerin më të sinqert dhe të qëndrueshëm në rajone ka Kosovën. Kurti tha se në raste kanë qenë kritik ndaj Bashkimit Evropian, por asnjëherë as cinik dhe as të idhruar. Qeveria Kosovës i ka shpallur terroristë organizatat të sërbe mirojtjen civile dhe brigadën e veriut të cilat operojnë në veri të vendit. Kryeministri Albin Kurti para kabinetit qeveritar tha se këto dy organizata paraqesin kërcënim serioz për rendin kushtetues dhe sigurinë në Kosovë. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel ka përkrahur idenë e paraqitur nga kryeministri Shqipërisë Edi Rama për mbajtjen e një konference ndërkombëtare për Kosovën dhe Serbinë. Sipas tij, në këtë konferencë do të kishin marrë pjesë liderët e dy vendeve, liderët e atyre shteteve të BE-s që merren aktivisht me zbutjen e tensioneve si dëshëbat. Kuvendi i Kosovës nuk pati kohëror me as pajtueshmëri për të ratifikuar marrëveshjen e kredisë dhe projektit ndërmjet Kostit dhe KFV për projektin zhvillimi sektorit të energjisë shtat. Murati tha se ky projekt është shumë i rëndësishëm për përmirësimin e rrjetit të transmetimit të energjisë elektrike, ndërsa PDK dhe AK kanë kërkuar që të shtyhet ky vendim. Ministri për Kthim dhe Komunitetin Enad Rashiç ka votuar kundër shpalljes si organizata terroriste të grupeve mbrojtja civile dhe brigada e veriut. Rashiç tha se duhet kuptuar se në vend që gjendet një mënyrë komunikimit dhe lidhje më mirë me qytetar, ato çdo ditë po ndërpriten. Menaxhmenti i Radiotelevizionit Kosovës konsideron se raporti i fundit i zyrës kombëtare të auditimit për pasqyrat financiare vjetore të RTK-s dëshmon se transmetuesi publik është në rrugë të mbarë të konsolidimit të stabilitetit financiar dhe operativ, pavarësisht sfidave që mbesin evidente. Të paktën 150 persona janë arrestuar në protestat e nxitura nga vrasja një 17 vjeçari nga policia e trafikut në Francë. Shoferi i mitur ishte çelluar pasi kishte refuzuar urdhrin e policisë që të ndalte veturën. Dëgjuat lajmet shkurt. Për më shumë, klikoni në rtklive.com.